Mirë këtyre në studio do të flasim për zhvillimet në vend, arrestimin e ish presidentit Ilir Meta, arrestimi i ish deputetit tashmë të Partisë Socialiste Leonard të Partisë Socialiste zotit Çyrbje, i cili u arrestua pak para zotit Meta në fakt edhe me sa duket u harrua për shkak të arrestimit të ish presidentit, por edhe impaktin që do të kenë tashmë në zgjedhjet e pritshme. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Leonard Karaj, avokat, ndërkohë me mua në studio është Ermal Peçi, gazetar. Ermal, mirë se erdhe. Leonard, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit ju, më vjen keq që nuk mund të jem i pranishëm në studio, por tani orari është pak sa pas një problem, teknologjia na e ka dhënë këtë mundësi që të komunikojmë edhe në distancë, sikur jemi në një studio. Mirë, po e nis me ju, Leonard, arrestimi i zotit Meta është folur shumë në fakt, është folur për mënyrën se si u arrestua, se sa për arsyet që quan në arrestimin e ti. Po e nis edhe unë tek ajo mënyrë e arrestimit mund të ishte shmangur, duhet avokatët apo mbrojtësit ligjor të zotit Meta të bëjnë edhe një kallëzim, të kërkojnë edhe sqarime për mënyrën e arrestimit të tij. Jo, e fundit është pak po e sigur, dhe më thënë është gjëja më minimale që do duhet të bënin, dhe kam përshtypjen që do të apërdorin edhe në gjykatën e apelit në momentin kur do kërkojnë le të themi zëvendësimin e masës së sigurisë për zotin Meta. Pavarësisht se unë besoj në atë shqitën time dhe më që do ketë në ndryshim ma në raport me masën e sigurisë të zotit Meta. Unë të kojë dhe më që kjo i kaloj qdo i pritshë me lire në raport me atë që neve kërkojmë nga drejtësia. Dhe më thënë, në pak fjalë, në aqë vitës ta unë kam mësi avokat dhe shkoj në gjykatat e këti vëndi, po them dhe më që është rast unë kalë, ku ligji ose procedura është shkelur në kuptimin e mirë të fjalës me shumë këmbë, jo me dy akamët. E para një herë, zoti Meta do duhet ka një lloj personaliteti për cilën domethënë gjithkush çdo institucion do duhet ose çdo gjykatës do duhet ta marr parasysh sepse këtë ja jep detyrim ligji. Ne dhe për ta shpjeguar sa do pak pjesën këtu. Kur shkohet në gjykatë, për shembull, jo kot rastisht gjyqtari të thotë pandehurit apo të akuzuarit, cili do qoftë ai, çfarë arsimi ka? Pra, nuk është një pyetje e rëndomt kot. Domethënë, por sepse gjyqtari kërkon, do duhet domethënë të vihet në dieni se me çfarë statusi moral qytetar ka personin fjalë. Është një person me doktoratur apo është një person analfabet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në raport edhe me gjykimin që ti bën ndaj personit tjan. E dyta, a kemi pasur ne ndonjëherë domethënë që zoti Meta i është shmangur drejtësisë? Ashtu edhe një herë. Në të gjitha herët kur ai është kërkuar nga zot nga SPAK-u, ka qenë në SPAK. A është vepra penale për të cilën akuzohet zoti Meta e tillë, domethënë që ai mundet domethënë të imponohet drejtësisë apo se dëshmitarëve duke ndikuar tek ndryshimi i kësaj dosje? Jo. Flasim për një vepër penale e cila ka ndodhur 10 ditë përpara, 15 ditë përpara. A është i rrezikshëm zoti Meta? Jo. Pra, 1001 të vëna të cilat të bëjnë të besosh domethënë që ajo që ka për policia e shtetit, edhe SPAK-u, sepse këto e harrojmë ta themi, këto para 4-5 ditë jemi marrë vetëm me policinë e shtetit, por ne harrojmë një gjë shumë të rëndësishme. A e dini njerëz reala që aty në atë arrestimin e zotit Meta do duhet të ishte me patjetër edhe një oficer i policisë shqiptare? Është e detyrueshme me ligj. Po, por SPAK-u u kujdes që të reagonte dhe të thoshte që askush nuk ka qenë aty, as pak as BKH. Pra ndoshta SPAK-u duhet kërkoj përgjegjësi tek policia nëse është kjo. Duhet, atëherë edhe një po mundojmë ta shpjegoj, sepse ata kanë bërë një autogol këtu. Në momentin kur shkon kur SPAK-u nxjerr një urdhër arresti, në SPAK-u e kërkon një urdhër arresti dhe nxjerr gjykatën me vendim. Ashtu. Duhet që një oficer i policisë gjyqësore ose i BKH-s në rastin konkret, duhet të jetë me patjetër në momentin e arrestimit. Madje në botë, në praktika gjyqësore europiane apo anglefaksione, nuk është policia i që i komunikon vendimin. Është oficeri i policisë gjyqësore ose oficeri i BKH-s në rastin konkret. Kjo gjë u anashkalua totalisht. Në Ilir Meta,
për të cilin unë si avokat dhe si qytetar nuk kam pikën le themi e një ndonjë njerëz i lëku në raport me politik bërjen e tij, domethënë unë më shumë bëja prokurorin sesa e kam avokatin e zotit Meta. Po neve po merremi me atë që ka ndodhur. E vërtet, po merremi me aspektin me procedurën, me aspektin ligjor. Jo, pra, të qenë që unë e urrej apo juve, se po gjej fjalën më të rënd më të keqe të mundshme. Nuk ka rëndësi se çfarë, për çfarë mendoj për individin, po flasim në anën ligjore. Po, nuk më bën mua që unë të shkoj atje dhe domethënë edhe të jem në kapërcim total të ligjit. E kuptoj. Kush ishte Ilir Meta? Dhe kush është Ilir Meta? Një bandit, se vetëm një bandit mund të arrestohet në allom mënyre. Ku është ndryshimi midis asaj që ndodhi me rëmbimin e Enver Stafukus apo të janë prengët me këtë të Ilir Metës? Asnjë ndryshim nuk ka. Ja, kjo është shumë i madhe, diku një kush ishte. Zoti Karan, fal. Po, ja. Po, ja. Shikoni, ta, se ta, ata polisët ha kanë pasur edhe kamera trupit. Po shumë bukur, se si nxjerr kamerat e trupit? Po e kanë detyrim ligjor që të nxjerrin kamerat e trupit? E kanë detyrim ligjor? Po ju bëj një pyetje. E kanë detyrim ligjor nxjerrin kamerat e trupit për Ilir Metën ata? Se ata mund t'i kenë si çështje e tim, edhe mund t'i nxjerrin gjykat. Dhe ne s'kemi pse t'i dim. Lexoni neni 28 kodit procedurës penale mënyrën se si arrestohet një person. Jam shumë. Lexojnë ata dhe nuk keni nevojë fare të flasim ne. Ja, vetëm pak Ermali do kthehen prapë të për këtë. Duhet kuptojmë që Ilir Meta ka më shumë se 2 vite që përdor një gjuhë pejorative, një gjuhë kërcënuese, përdor një gjuhë që nuk është as pak etike, përdor një gjuhë e cila kalon edhe kostumin politik që ai ka pasur, duke qenë se ka qenë president, kryeministër, kryetar kuvendit dhe ka pasur postet më të larta dhe arrim në momentin e arrestimit të Ilir Metës. Ne mund të merremi me anën procedurale, mund të analizojnë avokatët, por e rëndësishme është pse nuk merremi ne me dosjen. Më e rëndësishme se çfarë ka bërë Ilir Meta Shqipërisë. Po do të merremi edhe me dosjen, po kujt i intereson një imazh i tillë, një shfaqje e tillë që ne mos merremi me dosjen. Ne po e dim që nëse ata i kanë dorëzuar Ilir Metës dhe i kanë pasqyruar urdhë arrestin, pra vendimin e gjykatës dhe Ilir Meta mund t'i ketë sharr. Ai ka 2 vite që shan këtu që del para. Ermal, ka një gjë, mua më shqetson një gjë, sepse ai mund ta kryente këtë akt, po pse duhej kryer arrestimin në një nga pikat më Po ku kishte njerëz? Ku kishte njerëz? Sepse dhe vetë që mos kishte edhe narrativ, sepse këta po japin spin politik arrestimit të Ilir Metës. Jo donin ta rrëmbenin, jo donin ta eliminonin. Për çfarë donin ta eliminonin Ilir Metën? Për çfarë donin ta rrëmbenin? Se nuk ka planuar të bëhet presidenti Edi Ramës, apo se ka qenë presidenti më i mirë sipas Edi Ramës. Për çfarë donin këta ta rrëmbenin Ilir Metën? Se s'ka planuar kur i kanë ofruar kushte marrëveshje politike, qoftë Rama, qoftë Berisha dhe Meta i ka refuzuar për të mirën e vendit. Për çfarë doni ta eliminoni? Se Ilir Meta sot që ne flasim politikisht edhe në sondazhe dhe sondazhe që ka bërë Euronews-i, si ka dalë politikani më i urryer. Por nëse ne e marrim dhe në perceptim, Ilir Meta politikisht nuk vlen më asgjë sot. Po pra, mirë pra, po mënyra, domethënë policia e shtetit nuk gjykon mbi bazën as kush është, jo, as jo, kush është. Jo, nuk ka fare nevojë se kush është. Erman, po, Erman, a ka mundësi të bëj një pyetje? Po, zotë. Ti do ta pranoje si qytetar të arrestonin në atë mënyrë? Shko, zoti Karaj, unë basë se nuk do t'a pranoja, po unë nuk i kam bërë asgjë këtij vendi. Dhe unë, kur më dalon policia... Ja, një sekundë, po më dëgjo të lutem. Më dëgjo, mua kur më dalon policia, dhe kur më thot, të lutem, zbrit nga makina, unë zbres, nuk filloj t'i them kush je ti e qaj a mune t'ja u bej me duar, jo, unë jam me i fort. Unë këte bëj, basë e kam... Kjo, sepse ka dhe një sjellje, aty Ilir Meta nuk ka qenë vetëm, që doni këta ta minin e ta rëmbenin e, na i bën dhe film tani, na i kthejnë në tragjik. Erman, po. Erman, më të gjej një sekond të lutem, dhe sepse u bë dita e 5, që unë nuk le televizion pa folur, dhe kam përshtypjen dhe më thënë që është ngritur një tymnaje e madhe, edhe një herë, po pra, kjo është pyetja, kujt i intereson te kjo tymnaja, se mua më shqetson se dikujt i intereson te kjo tymnaja, që të merremi me këtë gjë. Kjo tymnaj. Esmeralda, Edi Ramës. Po, që të heqë vëmendjen nga dosja Metës i bie pastaj. Të heqë vëmendjen nga shqetësimet që ka shqiptarët. Nga një dosje si, që ishte 24 orë më përpara për Gjurgjis Çyrbja. Tani po të më lesh 31 minutë, se nuk kanë dofa 30 sekonda, unë do të kalim historinë dhe të them çështja çfarë. E para një të ju lutem shumë, Ermal si gazetar edhe të gjithë kolegëve të tu, duke qenë se ju më rikrutoi dhe unë kam bërë një 10 vjet gazetari.
edhe di që qarë është komunikimi e qarë është gazetaria. Më beso për këtë pjesë. Jo, ka punuar beso, dhe si kundër jush, beso, dhe di shumë si qarë është gazetaria. Në më tënë, e kam fjallën, e respektoj shumë, se për respektoj vetëm ratë parë, pra ne respektoj një vetë dërëtë. Pra një po them dhe njërë, ajo që ndodhi me arrestimin e Ilir Metës, nuk ndodh as me Lukashenkon, as, shiko, dhe Navalnit, kur e kanë arrestuar Navalnin, të siguroj që i kanë ledzuar të drejtat e tia, dhe më vendimin e gjukatës dhe ja kanë ledzuar. Tani, kjo gjë duhet vërë ka pak një herë mirë. Tani, policia e shtetin ka bërë dy gabime, jo trashanike, po të rënda, shumë të rënda. E para ka mashtruar, edhe dikush duhet majë përgjësi aty, po unë nuk e di pse nuk majë përgjësi, edhe dyta do më thënë ka është të reguar në mënyrë arrogante, banditeske, në një arrestim të një personaliteti. Ne mund në mos në përqej Ilir Meta, po aji është presidenti i këti vëndi, njësë kuvendar dhe ishë kërëministë i këti vëndi. Nuk i ke votuar ti Ermala, po unë... Jo, por ka një gjë, zoti Karaj, edhe një sekund, tani për para ligjit, ne po kërkojmë që të jemi të gjithë të barabartë. Nuk ka rëndësi nëse është ish president, kryeministër apo qytetar. Ne po flasim për një standard që duhet ndiqet tek të gjithë qytetarët e Republikës Shqipërisë. Po i tham ish president, e veshëm edhe një herë me pandëshkueshmëri. Të lutem, të gjithë barabartë para ligjit. Po pra po, gjithë barabartë para ligjit, të unë të mos unë ti Ermani dhe Ilir Meta, të mos sigurisht pra, këtë po them. Të mos shkojmë, do më thënë, në pranga, në atë avokat, unë ju kuptoj shumë mirë. Avokat, mund... Dhe një gjë tjetër, se, dhe mos më ndërpret, lutëm. Dhe një gjë, të lutëm. Dhe, Esmeralda, policia e shtetit është për të zbatuar një vendim. Sepse kam gjuar shpeshe këtë mu ta këtë share. Po pasaj e se ka share. Ja, policia e shtetit nuk është aty mërë të trinë dhe për të vendosu drejtësi, se të nuk është gjukatës. E guptaj. Dakord, avokat. Policia e shtetit duhet shkonë të aty, jo me makinat pa logura, po me makinat logura. Duhet shkonë të i veshur të ama me robën e policia e shtetit. Po me roba policia ishin ato të veshur. Me roba policia ishin të veshur ata. Jam policia e shtetit dhe e fundit dhe me rëndësishme, do duhet të lexonte të një copletë që e kishte dhënë vendimi gjykatës dhe tortë. Zoti Ilir, shtetas Ilir Meta, nda ju, s'ka një vendim gjykate, filanker e i firmosën, keni të drejtë të rinjë të mos flisnin, keni të drejtë të kërkoni një avokat, keni të drejtë një telefonate. Këto të gjitha janë një copletë të cilën i vihet në dispozicion do qytetari nga aja të zhëja dhe firmosën në fund nuk është një copletë të kotë. Nuk së do të gati patë të drejtë të rrështë. Këtë sistem nuk e kam kryuar asun, as avokati, avokati fletë në ana proceduriale, po kjo sistem është pjellë e asajtë se si ka qeverisur Ilir Meta, Edi Rama, Fatos Nano, Sali Berisha. Dhe në qofë se ne tani... Po një sekund, të lutem, po një sekund se tani nuk mund kërkosh paraj se ku kemë bilu feri në i vënd. Po një sekund, po më dëgjot tani të lutem. Më dëgjot tani të lutem dhe më dëgjot qëfar do them. Më dëgjot qëfar do them dhe për atë mu, po nuk unë më dhjemi kërcënuar se si mund Ilir Meta, më dëgjoni pak tani dhe dëgjot qëfar them. Mënana proceduriale mund të keni shumë të drejtë, por këtë sistem dhe këtë mënyrë edhe se si vepron policia e shtetit e kam bërë bashkë këta element politik që kam bashkëvepruar gjatë gjithë tyre 33 vite. Ti duhet rokasim atëherë. Jo, folë, unë për shembull nuk kam frikë që do vi policia do të më arrestojnë atë mënyrë. Ja më dëgjo pak tani, më dëgjo pak lutem. Dhe çështja çfarë ndodh? Ne po të shikojmë që ky arrestim i Ilir Metës ka një spin politik. Hynë vazhdën e bashkëpunimit që ka Ilir Meta, Sali Berisha dhe Edi Rama, qoftë me amnistin penale kure votuan gjithë bashkë, se duan të zhvendosin vëmendjen nga opinioni publik dhe po marrë. Ja, një sekund, të lutem sa të ambaroj. Po të do të më interesoj në edhe? Ja, një sekund, se do të ja them, ajo që farë më intereson mua është drejtësia. Dhe prandaj shikoj që ambasada amerikane e cila ka bërë investimi kërësor, në institucionin e SPAK-ut, dhe që po bën këtë kthjesën e madhe. Jo, s'është e vërtet fare kjo. Po ja, një sekond, po dakord. S'është e vërtet fare kjo. Nuk ka bërë ambasada amerikane investimi më të madh. Po s'është e vërtet. Po departamenti amerikan i shtetit që vjen takon çdo 2 muaj Altin Dumani, çfarë quan ti? Erman, 76% të fondit total për reformën e drejtësi e ka dhënë Komuniteti Evropian, Brukseli, 76%. Brukseli dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, po kush është partner strategjik, mos shko, dëgjo pak tani.
Departamenti Amerikan shtetit ke 5 takime, radhazi që kanë ardhur e kanë bërë me Altin Dumanin, nuk e kanë bërë me asnjë përfaqësues politikës. Kjo do të thotë, dhe ai reagimi i Departamentit Amerikan shtetit që mbështesim SPAK-un për forcën goditse dhe mbështesim SPAK-un që të luftojë luftën kundër korrupsionit, kjo është se politika dhe mesazhet që vijnë nga partnerët strategjik janë mesazhe simbolike. Dhe po thonë që luftoni klasën e korruptuar. Ata e din më mirë se çfarë ka bërë Ilir Meta, Edi Rama, Sali Berisha dhe kushdo tjetër në këtë vend. Varet se cilët janë ata që bëjnë sondazhet, se ka sondazhe të cilat kanë besueshmërinë e publikut, ka sondazhe të cilat bëhen nga grupet e interesit. Unë zëri të Amerikës i besoj shumë për shembull. Po pra dhe unë prandaj po ta bëra pyetje, duro tani. Është një institucion puro amerikan, quhet World Project Justice. Po. Dje kanë zier një rankin të ri të drejtësisë në botë. Në vitin 2015, kur neve nuk e kishim reformën e drejtësi, Shqipëria ishte në vendin e 52 në botë. Sot, në vitin 2024, me këtë spakun e dumdumani tënd, se di unë e njofë më mirë se sa ty, me gjithë respekti për ty, po unë e vuaj për dit, po se avokatët të thonë gjithmonë e vuajnë për dit, po dhe unë më shkoj rezultatet për dit. Të pamelës, të shumë atyre, dhe më thënë, vetusve me not mesatare 4.6, që dzorën profesionistët nga drejtësia, jemi në vendin e 92. Tani të lutem. Tani e bërë parashtrimin. Ta themu tani. Institucioni amerikan. Ti e beson apo nuk e beson? Tani ja, më dëgjoj pak. Unë besoj këtë gjë, që në qoftë se këta profesionist që ishin para 2015-s, do ta kishin bërë ndonjë arrestim. Mi që ishin kaq profesionist, se ishte Adriatik Lalla dhe thoshte çdo javë do të kemi na një arrestim. Nuk pashu në kohën e Adriatik Lallës në një arrestim. Në kohën e Altin Dumanit, unë kam parë që nga Partia Socialiste, Ilir Beqa, njeriu i cili, kur Edi Rama luante basketbol, priste topin po shkosi dhe ajipte prap, gjenet pas hekurave sot. Unë nga kjo drejtësi shikoj që Ameta eshi arratisur, unë shikoj që Qyrben, po i nxjerrin dhe po i tregojnë palarat se si Edi Rama, moralisht në Durrës, në qarkun e Durrësit, ka bashkëpunuar dhe ka qeverisur me krimin. Këtë shikoj unë. Në qoftë se ky është spaku që komandohet nga Edi Rama dhe që ky dumduman është i keq, unë nuk e kuptoj kështu, sepse unë shikoj çfarë ka nxjerr produkt në shoqërinë shqiptare. Pyeti shqiptarët sot, besojnë te spaku apo jo? Sepse ka diçka, reforma drejtësia, një sekond lutem. Reforma drejtësia ju mund ta shikoni në çdo anë. Shqiptarët kur i pyet drejt për drejt, sepse ju jeni ekspert dhe mund ta fusin në kanale që unë nuk mund ta kuptoj dot, edhe ku asnjë ju me problematika. Por në qoftë se i pyet si shqiptarët sot, që është rritur besimi te Altin Dumani, jo vetëm për Metën, se Meta është një personazh mund dit fundis mund dali pa fajshëm dhe nuk ka ngelet neve. Por në qoftë se pyet shqiptarët sot, që ky Altin Duman ka bër punë të mirë, kur ai shikon Vangjush Dakun, kur shikon Lefter Kokën, kur shikon Alçi Blakon, kur shikon tani në qofë se do të flasë, unë të lesë, jo, dhe me imatë se mua dhe unë kam një spet. Zoti Karaj, unë kam në kuadrë të kësaj, po kam një pyetje tjetër. Pse duhet të na dhëmbë ne më shumë sjedhja e policisë ndaj zotit Ilir Meta, se sa ndaj atyre banorve të Pesmajt, ndaj atyre të Unazës Re, apo të tjerë e të tjerë, sepse po ka më shumë interese dhe ka të requr më shumë vëmëndin e medjave e televizioneve të gjitha, kjo se sa ata qytetarë që janë tërhequr e tërhequr, apo po them në bregun e detit, ku janë prishur që i kemi parë, që i kanë tërhequr zvarë, i kanë arrestuar dhe fëmijët, për pagesën e një faturë të vogël të energjisë elektrike, pra të gjitha këto, qoftë ne do të kishim këtë reagim që kemi tani, nuk do të ndodhte kjo. Dhe edhe një gjë tjetër, se ka edhe një postulat që vlen për çdo njeri, kujdes atë që i bën tjetër se do ta bëjnë ty. Në rrjetet sociale, unë nuk e di nëse e ke parë, ka qarkulluar një video se si është arrestuar Sali Berisha nga pushteti Ilir Metës. Po prandaj thash këta vete ka mbjellur. Po patjetër. Po. Më dëgjoj me kujdesën te. Te tja tre gjëra që ishnova këtu. E para një të bësh drejtësi, ka një postulat tjetër drejtësia shumë të rëndësishëm, shumë.
Lere këto drejtësi evoluar, drejtësi arruar, sepse kjo për Shqipërinë është bërë pastaj vajmet me të lotë. Por ka një postulat shumë të fort, ku thot, më mirë 10 kriminel jashtë, se sa një pafajshëm brenda. Unë jam partizan i institucionit të prezumimit të pafajsis dhe në një moment në vendim gjykate. Për mendimin tim, si Jurgis Qyrbja, si Ilir Meta, si Sali Berisha, si Ilir Beqa, si Adena Mete, dhe në momenti ku nuk ka një vendim gjykate, për mua janë të pafajshëm. Dhe nuk duhet në mënyrë absolute që atyre të shkatërrohet me gjyq popullor në mazi tyre. Çdo njeri, ka vendosur ka një lloj, ka vendosur një dignitet dhe një imaz për veten e vet. Dhe kjo nuk mund të shkatërrohet me gjyqje popullore. Shqipëria sot, gjyqje popullore atë zoti Karaj. Është kthyer, të lutem. Shqipëria sot për mendimin tim është kthyer në vitin 1946-47, kur Enver Hoxha i hiqte Koçi Xhoxhen popullit dhe populli kënaqe kur Koçi Xhoxhen të i tërheqë zbar nga vila e bllokut, se e kanë pasur gjithë ata me njëri tjetrin. E trish kënaqe. Po politika e ka bërë këtë, Leonard. Politika e ka bërë këtë. Politika i ka bërë aktakuzën dhe i ka bërë hajdut, kriminal, trafikant njëri tjetrin gjatë gjithë kohës. Kështu që më politika ka larguar dhe shqiptarët, se nuk ka nikur vetë ata. Ky populli, po dëgjoj tani, ky populli për mendimin tim nuk duhet kanalizuar si kanë ata dashamirësinë ndaj spakut. Unë nuk i marr fare, ata janë popull vëlla. Një popull i cili kënaqet, si thaj, është tamam e vërtetë. Nuk është i populli i cili kënaqet ai zoti Karaj. Jo, jo. Nuk është i populli. Ne do ta themo pun tani. Dakor. Okej. Ti do të them pak e dosë pastaj. Është kështu. Unë shqiptar jam i tillë. Unë tha, ore tha ti çfarë do tha? Unë tha lop nuk kam tha, por nuk dua tha të ketë mali. Tani problemi më i madh i shqiptarëve janë 120.000 dosje sot në stok, mor zotërinda. Jo, thotaj, nuk duhet të zgjidhet dosja ime e pronave. Mu duhet të shikoj Ilir Metën vllan burg. Jo. Të kënaqem me të. Problemi politik ka sjell këtë problem sot. Po do rrep atë. E treta. Ore, se jam u jo kundër, sepse duhet nuk duhet kapur keq kuptuar kjo ide. Kur ti kritikon një institucion, si kune Spakut apo GKK-os, dhe ti presupozon si ku je kundër tyre. Jo, më zotin, unë dua standart. Pra ajse ashtë e mundur, se unë në drejsi perfekte nuk ka. Atëre, standarti ime është i tillë. Kur ti, zotri nderuar, të ka ardhur një thesari math nga Komiteti Evropian, nga Franca, s'ka e cërcë, edhe e kroçatin, ti nuk mundesh më zotëri të më thuash mua që unë dosjen e Ilir Metës do ta hedh në treg, që juve gjithologët e Shqipërisë do të thonë filloni ta shani me libër shtëpie apo ta mbroni, si do, kurse aty kur flitet te Jurgis Qyrbja për politikan të maturancës të lidhur me krimin, për kriminal, unë nuk di as vendimin. Kjo është poshtërsi, kjo nuk është pak. Kjo është kaps. Sepse nuk mundet mua ti të më privosh nga ideja që unë s'duhet të marr vesh se kush është ai TVQ, prokuror apo politikan lidhur me krimin. Këto ka ndodhur. Dhe e treta edhe një, o zotrim, si është e mundur mo? Ky vjen aty dhe thot spaku me dojma, e ka të kruar, thot, bandat kriminak, thot, jo vetëm që ka vendosur në listën e kandidimit në Jurgis Qyrbja në qakun e Durrësit, por ka ndikuar fort që ai të jetë në vend në pozicionin e tretë. Tani, Osman, kush është njeriu që ka firmosur listën e Çakut Durrësit? Edi Rama. Po mi ma, ke kaq burniti ma kësë të tjetë platin, e ti thua, i ndërua zotë i kërë ministra, a ka musit të vishtu ty, ore, kam për presion ty, të da apysin, ma. Po se ku tjetë nja një sekund. Jo, kërë që mu, ta e të mbaruar. Ore, si është e mundur, do më në që këta edhe në dosjen për Sali Berishën, për cilin, të thashe një orë, as për njërin, as për Berishën, as për Metën, nuk kam pikën e respektit, sepse më kanë djegur i njimo. Kam 30 vjetë që mere me politikë dhe akoma duhet vëtoj Albana Vokës e flamur nokën. A jenë të rezi? Kurse, unë për të them ty që nuk është e mundur që ti në një dosje me 500 pasikuj për Sali Berishën të mos shkruash dot as emrin e Edi Ramës. Të është të menduri, o dhe ti ma thua ma marë për standart të? E kuptaj. Tani, po, jo pras mundur. Ja, vetëm pak Ermali, po Ermali. Ka disë shka në fakt. Pjesa për të shqyrtuar për Zotin Qyrbe, kush ka pasur zë dhe kush ka gucuar, e ka analizuar. Dhe në qofë se ka një problem sot që nuk analizohet Zotin Qyrbe, është për pikërisht
grupi politik i Ilir Metës, i Sali Berishës, që meren me Free Meta, Free Berisha, dhe nuk meren që qarku i Durrësit, moralisht, është i kapur nga krimi. Ke Rama Rajën, ke Lefter Kokën, ke Qyrben. Dhe ne edhim shumë mirë që në 2021-in... Po ti ka dhënë ata marrë marrë? Ja, një sekund, lutëm. Jo, këtë po thot, Leonard, po thot që duhet meren me këtë gjë, që kush i ka dhënë dhe si është bërë dhe jo... Dhe mos gabojnë, në 2021-in ka qenë ish drejtori OSHE-s, i cili ka pasur drejtimin e qarkut Zoti Çela, mos gabojnë. Pra, kjo ka qenë trupa politike me Vangjush Dakun, i cili ka qëndruar në hije. Besoj që kjo ka qenë. Aty ka qenë kandidat dhe Rama 2021. Po, ka qenë Rama, ka qenë dhe e zgjodhi vet. Pra, bekimin Rama e dha me zgjidhjen e vet në Durrësje. Faleminderit juve dhe unë do vi këtu, pra ju dha okay politikisht. Ajo çfarë ndodh sot? Lidhet drejt për drejt, sepse ne kërkojmë që institucioni SPAK-ut në çdo moment jetë perfekt. Ka institucione dhe ne dim shumë mirë, Zoti Karaj mund ta di më mirë. Ne e dim shumë mirë që a lufte është bërë midis Zotit Kondili dhe Zotit Dumani për të zgjedhur një institucion SPAK-ut. Pra ne e dim shumë mirë dhe luftën që bëhet aty brenda. Por ne, si dim këto, që dhe drejtësia dhe SPAK-u nuk është perfekt, dim edhe vullnetin e madh që po tregojnë Altin Dumani, të cili ka mbështetjen e ndërkombëtarëve, nuk është rastësi që çdo përfaqësues i huaj vjen dhe takon Altin Dumani. Nuk është rastësi. Po, Arman, vetëm se ka një gjë. Ja, vetëm një sekond, Leonard. Problemi është që Altin Dumani është duke u marrë. Po, ja, vetëm një sekond. Altin Dumani tani po përmendet si krijoi SPAK. SPAK-u është duke u marrë, po e banalizoj pak, me zbardhjen e një vrasje të vjetër ndërkohë që ka krimin që po i ndodh para syve dhe s'po merret me të. Se nuk jemi ne, se këtu është problemi. Se ne e di çfarë ndodh, politika shqiptare 33 vite ka përdorur spinin e saj që orientonte drejtësinë nga donte. E di drejtësia se si vepron. Nuk mund të funksionoj SPAK-u dhe Altin Dumani dalun këtu në ekran dhe them jo, ti duhet të jetosh tani, ti lesh gjitha këto dhe jeto Ramën. Po ka jetuar ke 24 zyrtar të Partisë Socialiste dhe deputeta, ca janë jashtë loje, ca janë akoma në eti. Qa do? Po, Erman, Erion Belijaj dhe Belinda Balukun ku e ke? Po ku e dimni që s'ka tim për ta? Po ku e dimni që s'ka tim për ta? Apo se e themi ne këtu dhe ne jemi Zotit vërtetës dhe ta orientojmë dhe SPAK-un dhe Dumani dhe bëni çfarë i themi ne. Mirë, kthemi pak tek. Po barabar politika ka dhe disa mënyra dhe disa strategji se si çmontohet një sistem i korruptuar, se nuk një sistem i korruptuar nuk çmontohet si i themi ne. Po unë Terezi jam, shumë Terezi jam, ashtu siç e që këto 33 vite politika ka bashkëpunuar bashkë me krimin, di që ka bashkëpunuar bashkë me grupet ekonomike dhe prandaj Monika Kryemadhi kërcënohet nga dyert e SPAK-ut. Prandaj ju thoshë gjithë, i përmendi gjithë, i përmendi gjithë. Leonard, do të them këtë vetëm pak sa ta sjell. Monika Kryemadhi vetëm them. Monika Kryemadhi tha te shtëpia ime dhe ajo ishte gjuhë simbolike, tha ka ardhur Edi Rama, ka ardhur Sali Berisha, kanë ardhur biznesmen, kanë ardhur dhe gazetar. Po pse e tha Monika Kryemadhi? Sepse ky sistemi që është krijuar këto 33 vite. Dhe nëse Monika së bashku me Ilir Metën duan të bëjnë një shërbim të vendi, të kthehen të penduar dhe në këtë pendesë ata tregojnë se si kanë bashkëpunuar me Edi Ramën, të tregojnë se si kanë bashkëpunuar me Sali Berishën, të tregojnë se si kanë bashkëpunuar me oligarkët për të vjetë pasurinë e këtij vendi, të tregojnë se si kanë bashkëpunuar dhe me gazetarët për të deformuar lajme apo për të bërë për të orur spine politike që të shpërqendrohet vëmendja e publikut, do të jetë shërbimi më i madh që mund t'i bëjnë këtij vendi, sepse ajo çfarë kanë parë shqiptarët deri në këto momente. Por unë them sepse politika është një perceptim. Mund na thot neve sot edhe Zoti Karaj që kemi Skype, çfarë i duhesh në një shtëpi 11 banjo zonjës Kryemadhi dhe Zotit Meta? Ku i kemi parë ne këto? Dhe kjo diskutohet që ajo vil dhe ajo pompozitet që është krijuar ka qenë këtu e para 10 vitesh. Mirë, po, që në Shqipëri, jo një sekond. Ne e dim shumë mirë, ndoshta ka bërë me lekët e tij. Se si ka hyrë, ne e dim shumë mirë se si ka hyrë pjesa më e madhe. Tani me lekët e mia mund të bëj 11 edhe 25. Po me lekët tua mund të bësh dhe 40 dhe 50, mund të bësh dhe për qenin dhe për macen dhe për majmunin, edhe për kalin dhe për gomarin. Po puna është, ne e dim se si kanë hyrë politikanët shqiptar në këtë valle. Kanë qenë pa brek dhe janë bërë me brek floriri. Kjo është thelbi. Dhe këtë mund ta thotë Zoti Karaj, që mos të diskutoj vetëm anën procedurale, po të shikojmë dhe këtë tjetër, se si në këtë sistem që është krijuar 34 vjet, ata që e mbizotrojnë sistemin janë
politikanët, fëmijët e tyre, niprit e tyre, ata kanë postet më të mira në Shqipëri, pra këta që nga të bekuarit e këti vendi, dhe pse kanë ikur shqiptarët sotse, po të ishin kaq të bekuar ta, Shqipëria do ishte duke lulëzuar, nuk do ishte në këtë forum që korupcioni galopant, emigracioni galopant, shëndetësia për tokë, sistemi social për tokë, në këthej përgjigje Zoti Karaj, mua mi që e ka përjetuar mbi supet e veta, dhe çfarë mendojnë dhe fëmijët e tij për këtë sistem. Leonard, është kjo mënyra pak edhe nga ana profesionale juaj si avokat, por edhe nga ana politike, është mënyra e duhur kjo me të cilën po përballet opozita, po themë, duke qenë se dhe Zoti Berisha dhe Zoti Meta me drejtsinë, por dhe me opinionin, dhe ne vetë thamë, domethënë, ne kemi gjithë këtë që nga e hëna, që jemi përqendruar në këtë debatin për Zotin Meta dhe kemi harruar një fakt që është shumë i rëndë i bashkëpunimit me krimin, i përfshirjes së krimit në zgjedhje, por dhe i dekonspirimit të aksioneve të policisë nga një deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Pikërisht atë desha të aty desha ndalesha dhe thash dhe një tjetër, por këto që sapo rreshtove, ne dhe GKKO-ja dhe SPAK-u na i ka hequr të drejtën me ligj, me vendim. Pra, SPAK-u me një vendim, me një urdhëres, ka dalë mbi kushtetutën e këtij vendi. Okej? Okay? Dhe ka thënë, domethënë që juve për skajin procesin dhe për atë të gjitha përgjimet ku dalin emrat e politikanëve dhe të prokurorëve apo të gjyqtarëve të këtij vendi, me kriminal, nuk duhet ti analizoni fare, nuk duhet ti citoni fare, zero. Pse? Sepse na prisni bukurinë e sistemit tonë dhe të reformës tonë drejtësisë. Okej. Okay. Kjo është qasja ime, qoftë dhe e gabuar. Tani, Erman, ti të një gjithë, domethënë që mundohet domethënë të thresësh debat në raport me mënyrën se si e shikojmë drejtësinë. Jo drejtësinë, unë them, jo drejtësinë, ju jeni ekspert dhe unë nuk ju fus në atë debat se unë bas. Por ju thash si e shikoni sistemi që ka krijuar kjo klasë politike 33 vjeçare. Këtë të kërkova. Atëherë, ta shpjegoj. Jo për drejtësinë, okay, se unë nuk jam ekspert i fushës dhe triqe, nuk hyn debate që gjëra si di. Unë gjykoj që, po të më pyesësh mua, po të them edhe një herë, si qytetar i këtij vendi, por edhe si avokat për të dhënës, unë gjykoj që nuk ka njëri në pushtet në këtë vend nga 1992 që këtë, që të ketë pasur një fije pushtet, ministrës, dëmës ministrës, gjithë drejtor, që nuk i ka futur duart në xhepat e tua, Erman, dhe në xhepat e mia. Okay? Dhe di fort mirë dhe atë që sa po theti, domethënë që drejtësia e përmbarshme, ajo prokuroria, ishte, domethënë, inekzistente në raport me politikën, le të themi, me politikë bërë. Inekzistente, më. S'kemi pas për hiç Spiro Xhera, e mbajmë mend Spiro Xhera. Po, e mbajmë mend që shkuan për një kokë turku tha dhe më morën dorën një kokë greku. Këtu nuk ka pasur më për te Spiro Xherës. Por ama, unë nuk në thjesht duhet të bëj partizanin e i drejtësisë hyjnore në përkash gjithë. Por ama, të të një gjë shumë funksion të rëndësishme. Drejtësia është, aja e për drejtësisë është procedura. Dhe më ti mund të bësh një dosje të përkryer në burë. Por nuk e ndjekur anë në procedurale, ajo të shbëhet totalisht. Është ajo që sa po thajs me Alba pak më parë. Kemi 5 ditë që merremi me mënyrën se si është u arrestua Ilir Meta. Ai njeriu mund të ishte arrestuar në mënyrë më të thjeshtë të mundshme. I shkojnë te shtëpia, i thrisin te spaku, i të shkojnë te Selia dhe neve nuk do merren si sot më se arrestove në atë mënyrë. Por çfarë ka akuza që rëndoi për të? Sepse ka akuza deri në që dënuat deri në 30 ditë burgi Ilir Meta me 3 akuzat që ka. E kuptoni? Dhe tjetra, a po ndikon kjo drejtësia me dashje apo pa dashje, sepse këtu nuk e dijon pastaj, në zgjedhjet e vitit 2025. Pse e them këtë? Duam ne apo s'duam, Ilir Meta dhe Sali Berisha janë dy njerëz që drejtojnë opozitën shqiptare. Në qoftë se ti ja heq opozitën shqiptare këta dy njerëz, i bie domethënë që teorikisht Edi Ramës ja ke dhënë pushtetin në tavolin. Tani unë nuk jam me idenë domethënë që këta ta amnistohen. Që mos keq kuptohemi, por ama, unë jam gjithmonë me idenë që ti mos do të rindërua si drejtësi dhe ajo që kërkoja, të ndjek të gjitha procedurat për masat e sigurimit personal. Sigurisht pra, po, Leonard, edhe kjo teza se dëgjohet shumë edhe. Sepse mund edhe në diçka, Ilir Meta dhe Sali Berisha, Edi Rama i mundi në 14 maj vetëm me fotot e tyre. Më thënë,
Jo, një sekund, po të them vetëm diçka politikise. Në qoftë se thua goditet opozita, Edi Rama, si Sali Berishën, si Ilir Metën, i ka paket të pushtetit tyre. Të pushtetit ekonomik dhe politik. Pastaj, në qoftë se do ta shikosh se ku është simbolika, është amnistia penale dhe reforma zgjedhore që Sali Berisha i shkon pas ujt të Edi Ramës. Në qoftë se mendon dhe ashtu siç jo, siç e dini shumë mirë që dhe Ilir Meta, dhe Edi Rama, dhe Sali Berisha nuk kanë asnjë mundësi në këtë situatë që janë ta mundin Edi Ramën apo të rrezikojnë pushtetin. Këtë e di shumë mirë. E dini më mirë se sa unë se jeni dhe më i madh, keni dhe më eksperiencë dhe e keni përjetuar kurriz. Po. Erman. A është Shqipëria vendimi i korruptuar i Europës? Po. Po pse duhet fitoj Edi Rama prapë? Po ja ta them unë sepse ka krijuar sistemi dhe këtë po mundohet të shbëj shpaku. Spaku, po pse pranon ti sistemin e tij? Si? Pse e pranon ti si qytetar? Po prandaj po ta them sepse ky sistem, unë se kam pranuar asnjëherë. Po, po të them në këtë sistem do. Ti po e pranon ti po thua ajo është mbyllur zgjedhjet. Jo, jo, po të them unë, po të them janë mbyllur zgjedhjet. Me Ramën, Rama fiton përballë Metës dhe Berishës, po të them. Nuk po të them janë mbyllur zgjedhjet. Mund të ketë një pol tret, mund të ketë një pol shpresë. Nuk ka pse të jenë këta përfaqësues të opozitës në çdo moment. Po të them në këtë panoramë. Okay. Jo, në këtë panoramë, në këtë situatë po të them. Ky sistem është krijuar nga këta njerëz, Sali Berisha, Ilir Meta, Edi Rama. Këta e kanë krijuar këtë sistem. Dhe SPAK-u krijua si mekanizëm, prandaj shqiptarët sot duhet mbështesin institucionin e drejtësisë që të zhbëj këtë sistem dhe këtë klasë të korruptuar. Nuk është se kjo bëhet brenda ditës apo brenda një momenti. Kjo bëhet, ne të japim sa më shumë mbështetje SPAK-ut, godasi politikanët e korruptuar, ti godasi me vendime gjyqësore se nuk kërkoj gjyq popullor në asnjë moment, por ne dim shumë mirë dhe ky është perceptim ashtu siç politika ka dhe moral dhe ne nëse duhet të hym në diskursin pse kjo opozit humbet pra Ramës sepse kjo opozit pranojnë të bëj marveshje, dhe kur bëj marveshje, prodhon pazar, kur ke moral, prodhon vota. Kjo opozit nuk prodhon moral dhe nuk prodhon dot vota, dhe kjo është fatkeqësia e kësaj dyshe politike e cila ka 33-30 vite që jeton në këtë vend, edhe që ka zoptuar çdo hapësir politik, të klasës politike, por gjithashtu dhe ekonomike. Sa vota ka Ilir Meta dhe Sali Berisha? Po sot nuk e di. Si pas te? Po nuk e di po sot. Po nuk e di, se nuk hy në këto sa vota ka, nuk 100, e di. Se ore, 100, dhe edhe 100, Rama, edhe 100. Rama, edhe Rama 2021 i fitoj, po kishte fituar me krimin. Edhe përgjimet e Skype, po ja një sekund lutem. Po jo, si s'esh, po ka të bëj shumë mënyra se si i merr dhe votat. Tani shqiptar nuk dua më një klasë të korruptuar. E kuptoj. Mirë, Leonard, vetëm një gjë. Mendon se është më produktive për opozitën që të thotë se po me dy liderët e saj në arrest shtëpie, në arrest me burg po mbet zgjedhjet apo se dy liderët e saj janë të pafajshëm në fakt dhe po mbahen padrejtësisht? Atëherë, çësia ime në rastin konkret është e tillë, që mënyra se si opozita po mundohet të bëj opozit është fataliste, disfaltiste dhe pa mjaftueshme që ata t'i japin një lloj shpresë për të ardhur në pushtet. Unë gjithmonë e kam thënë këtë identime. Një opozit ose duhet të jetë totalisht refraktare, radikale, po në kuptimin e mirë fjalë që do të thotë të mos bëj më në mënyrën më absolute të mundshme asnjë lloj dilli apo marrëveshje me pushtetin, si në rastin e amnistisë. Mori mos në amnistin për të pasur, domethënë njohen në grupin parlamentar një gjë që xha e kishin, apo në rastin konkret, po di zgjedhor, thjesht domethënë që Sali Berisha të mos i hiqë mandati i deputetit. Këto janë skizma të cilat populli opozitar i kupton fort mirë dhe largohet nga PD-ja. A kishte mundësi që në atë moment që miratoi reformën zgjedhore të kërko, do më thënë, qështjen e... Si shte reform fare, prandaj dhe po mundohesha të gjeja fjallën e dur, sa i përket qështje se listave, që të kërkon të ndryshimin e sistemit, pra të kalkulon të për të fitoren e zgjedhjeve, jo vetëm për disa mandate deputetësh. Unë, fatmirësisht, apo fatkesisht, kam jam antar i Partisë Demokratike me tesë, që nga 1995. Kam bërë pakjet politike aty. Fatmirësisht duhet me thënë se kjo është bindje. Po pra, dakor, kam bërë një politike aty dhe besoj se e njoh. Apo si parti. Aty po të them edhe një herë, është arritur në pikën, domethënë që një pjesë e madhe e enturazhit aty leadershipit
të betohem kur ikin që aty metaforikisht, po e them, me marrin karrigen me veten. E kuptoni se diku ka arritur Partia Demokratike ky lloj leadershipi. Pjesa më e madhe aty. Kështu që aty është kohë të flasë sepse ti flet me muret pastaj mrapa. Ata, prandaj disa them, o një radikal ose je shumë institucional, do më thënë je europianist. Ti nuk mund të shkosh në Strasburg, edhe të ulesh me David McAllister, apo me cilin do atje, dhe pasaj vish këtu në Tiranë edhe të sirës një rrugac. O do bësh njërën, ose do bësh tjetërën. Pra, mënyra se si e bën opozitën sot opozita, për mendimin tim është problematike. Por ama, ajo pjesa që sa po thash më përpara, ti nuk duhet t'i japësh mundësi as Ilirmetit, as Saliberisit, as atyre që përfaqësojnë këta, që nëse të kenë një alibi në humbjen e pushtetit, në humbjen e zgjedhjeve. Ata në, unë e imagjinoj, datën 6 maj, që se bëjmë zgjedhjen 4 maj, në datën 6 maj, ne humbëm se s'kipim lidera ta. Po pra, po intereson më demokratëve dhe qytetarve që presin ndryshimin kjo alibi, apo sepse ne kemi pasur dhe lider që kanë fituar nga Burgu. Beleri fitoi në Greqi, shumicën e votave ishte në Burg, në Shqipëri as fushat zbëri fare. E jam dakord. Dhe ka dhe një gjë tjetër, domethënë, që kjo ideja domethënë sapo ka një sapo ka tjetër. Unë besoj fort domethënë që Partia Demokratike, Sali Berisha, po Ilir Meta kanë elektorat. Sigurisht që po, ne na duhet. Po, fitoria. Dhe ai elektorat është i qenësishëm, nuk është për tu hedhur, por të mos u respektuar. Sigurisht që jo. Po unë jam ides, që ti edhe Sali Berishën, dhe Ilir Metën, edhe Edi Ramën, edhe cilin do, ti mund ta vësh në hetim, mund ta çosh dhe në gjykim në gjykat, por nuk e arsye ta arrestosh. E kuptuam. Fatmi me diu, arsh në gjykat sot, për 26 të vdekurit e Godecit. Ti nuk e asnjë lloj arsye ta arrestosh, nuk mund të ngjitesh, domethënë, masën e sigurimit personal të shtatën, ku ndërkohë ke 6 të tjera përpara kësaj. Mirë, po, për zotin Berisha ishte, për zotin Berisha mund të ishte edhe në liri tani, ëh? Se kam dëgjuar shumë avokat që e kanë konsideruar si problem edhe të mbrojtjes së tij. Faktin që ai nuk u paraqit në detyrim paraqitje dhe pastaj u izolua në shtëpi. Dakor, mbaruan hetime tani. Pse nuk e nxjerr prokuroria? Pse shkon në gjykat prokuroria dhe të thotë mbaruar tani dosja është qepur, por ka mbaruar si akte procedurale, zoti Berisha nuk mund të rrijë, nuk duhet të rrijë në arrest shtëpi. Pse nuk e bëjnë këtë? Sepse ka një qasje, po të themi një inkuizitore. E kuptoj. Pse s'doni ta besoni këtë? Jo, tani ne bëjmë pyetjet se qa besojmë është tjetër. Ka diçka në fakt. Duke dëgjuar zotin Karaj, më kujtua një shprehje filozofe Hannah Arendt, cila thotë, ju mund të ignoroni realitetin, por nuk mund të shmangni kur pasojat e ti. Ilir Meta, Sali Berisha dhe përfaqësues të opozitës shqiptare po mundohen të ignorojnë realitetin, po mundohen të ignorojnë çfarë ata kanë bërë këto 33 vite, por pasojat nuk mund t'i shmangin kur. Pra, çfarë ata kanë bërë, mos je ditë, një ditë do ta marrin përgjigje nga drejtësia. Në qoftë se ne shikojmë edhe rrugën ku e ka futur sot Sali Berisha dhe Ilir Meta opozitën, unë kam bërë edhe një shkrim para të paktën para një viti ku e kam cilësuar opozita e rrësirës. Sot ata duhet protestonin dhe sot ata duhet ngrini zërin për Jurgjes Qyrben, sepse ishte shumë e rëndë çfarë kemi lexuar të patën që ka dalë vetëm pa nga dosja e tij. Ka bërë dhe ka përfshirë njerëz cilët vinin nga bota e krimit, kishin bërë një vrasje, ai kishte strehuar në shtëpi. Kemi rastin që jo vetëm qarkun e Durrësit, kemi me përgjimet Sky Enkroçat. Gjithë qarku, Shkodër deri në Fushkruj, eksponentët kryesorë që i sillnin vota Ramës ishin të përfshirë në banda kriminale dhe bëni dhe vetë pjesë dhe drejtonin banda kriminale. Sot ata i kanë në Dubai, sot i kanë të arratisur, sot i kanë në kërkim. Kjo duhet të ishte targeti kryesor. Sot kemi një opozit që dhe Ilir Metën, edhe Sali Berishën, mirë Ilir Meta u arrestua, asnjë përfaqësues ndërkombëtar nuk i takon. Asnjë përfaqësues ndërkombëtar nuk i ka në RFNE. Ne shikojmë që është komplet ura e komunikimit. Ajo parti që lindi si shpresë për shqiptarët, Partia Demokratike, ne shikojmë sot që është komplet e izoluar. Pra, lindi si një shpresë dhe Sali Berisha tani... Izoluar është, ishte në Parlamentin Europian, u takua me eurodeputetët është. Ishte në Parlamentin Europian, por po të shikosh Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë pasur rolin kryesor
në zhvillimet kryesore në Shqipëri. Për ta mbylluar Malce, jam. Do ndjes ta lart. Jo, s'ka gjë, jo, mbaroj. Jo, thjesht u them, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka thënë, nuk ndryshojmë. Dhe ajo është, shkon kam një shprehje. Zoti në qiell dhe Amerika në tokë, kështu duhet të jetë politika shqiptare. Faleminderit shumë. Leonard, faleminderit shumë. Ermal, kjo është një shprehje që e përdorin të gjithë deri në momentin që kanë probleme me Amerikën. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne. Kënaqësi. Unë kam shprehjen time, Zoti në qiell dhe unë në tokë. Faleminderit shumë.